Ky është pikërisht vendi ku sot një 20 vjeçar rreth orës 2:20 u aksidentua nga treni. Ai ishte duke shkuar për të aplikuar në forcën e sigurisë së Kosovës. Gjendja e të lënduarit në këtë aksident hekuru dhorësh të rënd, pohoi në klinikën universitare të Kosovës. Pacienti që ka pas aksident, praktikisht është sjellë nga batalioni mjekësisë pas orës 14:15-20 vjeçar me lëndime mesatarisht trombe. Është bo kujdesi i menjëhershëm nga ekipa mjekësore dhe gjatë ekzaminimeve të kryera dhe me tani se pritet ende të bëjnë ekzaminime, konstaton që ka lëndime në kokë, pjesën e pasme të shpinës apo të rokset që themi ne, edhe pjesën lumbole. Policia e Kosovës kumtoi se aksidenti ndodhi në linjen hekurudhore Pej Prishtinë në segmentin që kalon për rreth kazermes Adem Jashari në Prishtinë. Sipas policisë dyshohet se treni në lëvizje goditi viktimën IPK 20 vjeç mashkull, shtetas i Kosovës i cili pësoi lëndime të rënda. Vetëm në muajin janar në aksidente të ndryshme trafiku kanë humbur jetën 7 persona.